Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën punëdore së bashku do të flasim për elbin dhe tërshërën. Kemi folur për drithërat. Llojet e drithërave që kemi përmendur janë gruri, elbi, thekra, tërshëra. Ju hapni librat faqe 57. Elbi është bim lavërtare e ngjashme me grurin. Përdoret kryesisht për produktet e birrës dhe për ushqim të kafshëve. Ju në foto mund të shihni kallirin e elbit dhe kokrat e elbit. Kultivimi i elbit. Elbi në Kosovë ka shumë kushte të përshtatshme për rritje, andaj edhe kultivohet shumë. Elbi mbillet 2 herë në vit. Elbi dymëror mbillet në fillim të tetorit, ndërsa elbi pranveror mbillet gjatë marsit. Kultivimi bimës së elbit është ngjashëm me atë të grurit. Ju në foto mund të shihni një art të mbjellur me elb. Përbërjet kryesore ushqyese të elbit janë të ngjashme me ato të grurit. Elbi përpunohet në fabrikat për përpunimin e birrës, si dhe në fabrikat për produktin e ushqimit të kafshëve. Birra është pije friskuese që përdoret vetëm nga të rriturit, sepse përmban sasi të vogël alkoholi. Prandaj, ajo duhet të përdoret vetëm në sasi të vogla. Ushqimet për kafsh, në të cilat ka përbërje elbi, përfitohet në fabrik me përzirjen e tërshërës, thekrës, elbit dhe të përbërzve të tjerë. Tërshëra është bim lavërtare që ka rëndësi të madhe për ushqimin e kafshëve. Në Kosovë ka kushte të mira për kultivimin e kësaj bime. Ju po e sheni domethënë se si duket tërshëra kur fillon të mbijë dhe kur piqet. Dhe në foton tjetër, kokrat e tërshërës. Tërshëra mbillet 2 herë në vit, në fund të shkurtit dhe gjatë tetorit. Tërshëra nuk e duron dot thatësin. Për arritjen e rendimenteve më të mëdha, duhet bërë pleherimin plotësues dhe kullimin e gastrave të mbjella me tërshër. Përbërjet ushqyese të tërshërës janë të përshtatshme për ushqimin e kafshëve. Produkti ushqimeve për kafshët bëhet në fabrika dhe tërshëra është njëri prej përbërësve kryesor të produkteve të ndryshme. Përveç kokrës, edhe kashta dhe byku i tërshërës kanë vlera të mira ushqyese për kafshët. Pra të dashur nxënës, sot mësuam edhe për dy llojet tjera të drithrave. Kjo ishte e tëra për sot, bashkë miru pafshim!